Siç duket ja sa nuk e largon shallin nga dorat. Ç'ne kjo dashuri kaq e madhe për Shqipërinë? A jemi fans apo jo të Shqipërisë? Patjetër duhet që të mbajmë edhe emrin edhe flamurin e kështu me radhë. Ndeshja e parë nuk shkoi ashtu siç duhet. Çfarë të bëri më shumë përshtypje? Ndeshja e parë, përshtypja më e madhe ishte publiku. Kënaqësia që bëm ne në Dortmund s'ka përndodhur asnjëherë. Numri aq i madh i tifozëve, prezenca aq e madhe e ngjyrës kuqe zi. Kanë qenë të shumë shqiptarët nga Maqedonia e Veriut nesër? Mirë po loja tash aq janë mundësitë e kombëtarës. Në fakt, në fillim, dohet pyesja nëse ai episod që flitet shumë në rrjetet sociale për LCI-t Hysanjini, pro apo kundër gjithë kësaj që ka lindur pas atij veprimi, ndoshta instinktiv siç e quajti uljen e kokës? Ja, e mund të ndodhësh do lojtarin më të madh, nuk themi se jemi pro, po LCI-t Hysaj njihet kështu edhe nga publiku që nuk e dëshiron shumë në ndeshje. Kemi të kalibrit të njëjtë si Hysaj, po përsëri eksperiencia e bënte vetë. Tani le të gjykoj vetë, ndoshta ka bërë me qëllim apo që po unë nuk mendoj ashtu. Nga Struga në Hamburg edhe në Dortmund për kombëtarin u thënë shumë nga ai qytet për të parë Shqipërinë. Nga Struga mund të them në Dortmund kishte mbi 1000 vet. Mbi 1000 vet që kanë. Po nga Maqedonia e Veriut në tërësi shqiptarët, vizerit e me kompani të tjera. Plus edhe vendas që jetojnë në. Po, shqiptarët Maqedoninë e Veriut kemi parë shpesh që ka një pasion shumë të madhë për kombëtaren. Besoj ti je në kontakt me të dhe ke folur në lidhje me Europianin. Gjithmonë, ja publik, gjithmonë ka ekzistuar i pasion. Do të thonë, ne jemi të lidhur shumë me kombëtaren. Ne ndjejmë më tepër se të tjerë, se sa venda, se shqiptarët e Shqipërisë. Gjithmonë jemi pranë kombëtarës, sido që të dalim. Faleminderit. Qëndroni këtu, qëndroni.